Miratimi i buxhetit të sinjali mirë për punën që do bëj bashkia për plotësimin e nevojave që kanë qytetarët. Kuptohet që kontributi dhënë nga dy grupet në miratimin e buxhetit në këtë rast ose në këtë mbledhje të kësaj radhe ishte goxha pozitiv. Miratimi i buxhetit edhe me gjitha votat e krahut majt, por edhe me vota nga krahu djathtë dhe me pjesëmarrjen masive të gjithë këshilltarëve në diskutimin e tij, tregon impenjimin e gjithë palëve për të dhënë qytetit një buxhet goxha të detajuar, goxha të mirë, por edhe me shifra goxha të larta. Në përgjithësi, fryma e mirëkuptimit në Këshillin Bashkiak Durrësit ka qenë më e theksuar se sa përplasja. Kurse miratimi këtij buxheti nuk po them me konsensus, po me një mirëkuptim nga të gjitha palët, është shenjë mirë. Por atë që të gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak, të gjitha forcat politike kanë kuptuar që buxheti i shërben zhvillimit të qytetit. Edhe rritja e shifrave të buxhetit, i cili krahasuar me një vit më parë është gati 20% më i madh, po edhe rritja e transferit kryesor, e cila është gjithashtu më e madhe se viti tjetër, tregon përpjekjet që po bën bashkia për t'u përgjigjur nevojave të zhvillimit të qytetit, por edhe kujdesit që po tregon qeveria për njësitë e qeverisë vendore për të kontribuar në rritjen e performancës së tyre, në rritjen e mundësive që ato kanë për realizimin e objektive që kanë vetes.